Përshëndetje, unë jam Fisnik Ademi, aktor. Këtë javë jam mësafer në rubriken Këtë Zgjel. Se Nora i strefi. MC-u. Të dyti kam kolegë shumë dashtën, që përnujmë bukur gjatë në serial në Samir. Të dyti jenë aktorët mrekullushëm, pak ma shumë rrime jetunin, e ka një lokal në Fush Kosovë, të artisti, erë unë bjenë me najtë pak ma gjatë me të. A du të më përgjigjë? Asë një ona, ose të dy e së përdi. Nuk i ngojë në së përdi. Ollë të dako. Shku të fejza. Gjeti. Pse se di, unë i katilin nuk e njatë, unë e vëqa kom një si emën, si reper që është. Gjeti nga petë bile i shto do hite, do. Pra për them të dytë, edhe këtarë të dytë jenë aktorë mërkullushëm, edhe Ernesti, edhe Gjevdeti, Gjevdeti në fatkisisht keqë që nuk e kemi ma në serial, por ka qenë aktor shumë i pëlqyën për publikut si personaj. Të dytë jenë aktor shumë të mirë, a më pyte si aktora për çka? Të dytë jenë shumë të mirë, pra për them në është apet ma shumë e shohë Ernestin, sepse punojmë gjdo javë. Ajtë drata dora, mëse ka emni si të grusë temë. Po, ju, prap, po më pytë shumë, po më dzenë gusht ashtu, sepse gjithë i kam kolegë, por a me Adrianin njëfimi mati edhe mendoj që është një ndërakturët matë mira që kemi në Kosovë, edhe punojmë njëtë në kohë është dhe javë me të. Nuk i një, së përdi. Po më vjen keq, po nuk më dëgjoj muzikë. Shumë, më dëgjoj muzikë cila më pëlqen mu, jo cila është trajtë. Të dyat janë aktorët shumë të mira, të dyat i kom kolege. Së përdi. Pilot të dyat. Elvona Gjaka. Fjolla Marina, Enca. Së më kujtojnë, më falë, se di cila, se di cila e ka matë malë dhe gjokësin, së pëdi. A matë seksi, së di. Së më kujtojnë. Po e preferoj grunë time, Dhurata Lipovica, jo mi lumë do shumë që e kom për gru edhe është shumë e bukur edhe mi plëson gjitha dëshirat e mija. Këto ishin zgjedhjet e mija sa i përket rubrikës, shpresoj që t'ju kam me të hatre, kom do që nuk e kom zgjedhë, s'kom që e bëjë.